Unë sot për sot shoh vetëm shpëtim për partinë demokratike është Zoti Basha, për hidrolitetin. Për faktin që... Zoti Berisha. Zoti Berisha kuptohet si ishte një lapsus me pasojë 30. Nëse të dishte vërtet. Ta që fillojnë portalet, në ardhë doga do të që Basha shpëton partinë demokratike. Po. E të mërshme.